pjesë me shpirtin fakt edhe po, po, po. Gjysor sa gjysore. Edhe mua më gudulisat sedrën. Dijse te gabime kam bërë disa herë në këtë sadë. Po, po, po. Profesion shumë i nderuar. Patjetër. Vendimi numër 3, datë 25/3/2022. Është ky vendimi. Nëse komisioneri më gjen një element i cili tregon element procedural që ka dalë nga gjykata rrethit gjyqësor Tiranë me vulën e gjykatës rrethit gjyqësor Tiranë, unë mendoj që komisioneri ta marrë në konsideratë. Ky është një vendim gjykate i cili nuk përmbush kushtet themelore për të qenë i tillë. Që do të thotë, nuk ka shënim nga rrethi gjyqësor Tiranë. As punë dhe as vulë. Dhe ju besoj, si gjyqtar e dini mirë që këto vendime jo vetëm nuk janë të ekzekutueshme, jo vetëm që nuk notarizohen, që për fat keq është notarizuar, për fat keq është notarizuar, por nuk mund të sjellin asnjë efekt dhe nuk mund të kundërtohen asnjë institucioni publik për të zbatuar. Po e lëmë kaq këtë. E dyta, në asnjë rresht të këtij vendimi nuk shkruhet, mund t'ja jap prapë se janë dokumente origjinale dhe mund të na lindin diskutimet modelit që humbën shkresat. Nuk shkruhet në asnjë moment, nuk shkruhet zoti Sali Berisha, kryetari i Partisë Demokratike. Kërkesa është komisioni për kohshim rithemelimit. Edhe në qofë se këtu do vijesh me një kërkesë për regjistrim, do të ishe komisioni për kohshim rithemelimit, të cilit i ka mëruar mandati në prill të vitit 2022. Pra ndaj them, qofë se doni të hym, debatit gjysor, jam shumë i lumtur, mund të bëj edhe për efekt publikut. Ishe shumë i lumtur, me thënë drejtën. Unë ngrit një pretendim tjetër. Nuk është regjistruar, është regjistrimi 2018 se gjithë me randë. Ke vendimi numër 10, datë 13/7/2021. Ja regjistruar të gjithë organet e Partisë Demokratike, gjitha ndryshimet, është regjistruar dhe zgjedhja e kryetarit në 13/7/2021. Por nuk ka qenë pjesë e dokumentacionit sepse këtij komisioni nuk i duhet ky dokumentacion. Ligji është i qartë. Sot vërtetim që partia është regjistruar në gjykatën e rrethit gjyqësor Tiranë, emrin, mbi emrin dhe adresën e kryetarit të partisë, i cili është personi autorizuar për të paraqitur kandidaturat, emrin zyrtar, shkruajtjen historike, specimenin, vulën e partisë, emrin, mbi emrin, adresën financiare të partisë dhe emrin, mbi emrin, adresën personi përgjegjës për komunikimin e KQZ-s. Kto janë dokumentacionet që do të marrë shqyrtim komisioneri. Ndaj edhe thashë që në krye të herës që komisioneri zakonisht, siç e ka traditë ky komision, del me projekt vendime. Në këtë rast nuk ka dalë me projekt vendim. Po ne nuk e kemi problem, nuk është problem kjo se jemi në gjendje të përgjigjemi për gjitha kërkesat që mund vinë nga komisioni në çdo kohë. Prandaj, nderuar komisioner, unë nuk dua t'i hy më tej këtij debati. Nuk është momenti për të bërë debat politik midis demokratëve. Dhe nuk është momenti as ky ambient për treguar se kush e ka legitimitetin. Ka gjykata, të cilat janë shprehur. Faleminderit.